Ju përshëndes nderuar shikues në lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Një 62 vjeçar radhje nga pallati ku punonte si roje godina në ndërtim ndodhet në zonën e Curilave në Durrës dhe 2 persona janë arrestuar për shkelje të rregullave në punë, administratori dhe inxhinieri i firmës ndërtuese. Lidhemi tani me gazetaren ton Vali Qyrfyçi. Vali, të përshëndes, si ka ndodhur ngjarja? Përshëndetje Arde. Në fakt unë ndodhem këtu pranë kantierit të ndërtimit ku humbi jetën mbrëmjen e kaluar 62 vjeçari Thomarusa. Ky është kantieri i ndërtimit ku po ndërtohet një resort turistik me një hotel 7 katësh dhe vila të vogla dhe Thomai ka qenë roje, i punësuar roje në këtë objekt. Dyshohet se në panik e sipër nga rënja e tërmetit prej 5 ballësh që kaloi Durrësi, por edhe zona të tjera në vend, ai mund të ketë lëvizur dhe ka rënë nga kati i dytë i godinës në dysheme duke humbur jetën. Por nuk dihet nëse është vërtet kjo arsye, pra paniku nga tërmeti që e ka bërë atë të bëjë lëvizje të pakontrolluara dhe të rrëzohet duke humbur jetën, por një gjë është e sigurt që mungesat e rregullave të sigurimit teknik dhe mbrojtjes në punë e kanë çuar atë drejt kësaj tragjedie, ndërkohë që trupi i tij do të përcjellet sot për në banesën e fundit. Policia dhe prokuroria kanë vendosur se të paktën nga hetimet paraprake janë pikërisht mungesa e rregullave të mbrojtjes në punë dhe të sigurimit teknik, ajo që ka çuar në këtë fatalitet dhe prandaj është arrestuar administratori i firmës zbatuese të këtij projekti si dhe inxhinieri. Të dy do të përballen me akuzën e shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë, një akuzë e parashikuar nga Kodi Penal që parashikon nga gjop deri në 10 vjet burg. Por sipas policisë, në këtë rast kemi një jetë të humbur dhe të dy këta persona rrezikojnë të dënohen me 10 vjet burgim. Duhet presim zhvillimin e mëtejshëm të hetimeve për të mësuar diçka më shumë nëse ajo që ka ndodhur kishte lidhje edhe me panikun nga tërmeti përpos faktit shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë. Patjetër në edicionet e radhës do të kemi më shumë informacion. Ishim me Vali Qyrfyçin live nga Durrësi. 2 tërmetet fuqishëm tronditën sërish Shqipërinë mbrëmjen e së martës, epiqendra ishte në Durrës dhe forca e tij ishte 5 i shkallës Richter, duke u ndjekur brenda harkut kohor të 2 minutave nga një tjetër lëkundje me magnitudë 4.1. Tërmeti shkaktoi panik në Durrës dhe Tiranë, ku dhe u ndje më shumë e njerëzit dolën në rrugë. Do të lidhemi tani me Institutin e Sismologjisë, ku ndodhet gazetarja Sidorela Gjoni me sismologun Edmond Dushi. Përshëndetje, Sidorela, çfarë thon sismologët në lidhje me aktivitetin e fundit sismik? Sidorela, dëgjohemi? Do të tentojmë të lidhemi pak më vonë me gazetaren ton në Institutin e Sismologjisë Sidorela Gjoni. Kryeministri Rama është takuar me presidenten e Komisionit Evropian, me cilën ka diskutuar si për çështjen e konferencës së donatorëve, por edhe për integrimin e Shqipërisë, si dhe projektin e krijimit të mini Schengenit ballkanik. Ndjekim një pjesë të deklaratës kryeministrit. Më janë shumë mirë ndaj me ju një ndjesi shumë pozitive që kam nga vëmendja e veçantë dhe rëndësia që presidenti e Komisionit i ka kushtuar në fakt qysh në ditën e parë pas tërmetit dhe në vimësi të gjitha aspekteve të kësaj problematike. Dhe takimi i brendshëm ishte konfirmim i gatishmërisë plot dhe angazhimit konkret saj për të mbështetur operacionin e ndërtimit. Serioziteti me cilin po organizohet konferenca e donatorëve është maksimal. Dhe pavarësisht se ne e dim shumë mirë që shuma e mundshme që mund mbledhin në atë konferencë nuk do të përmbush dot kursesi të gjithë nevojat, plani i presidentes von der Leyen shkon përtej konferencës. Pra, edhe më pas ne do të vazhdojmë punojmë së bashku. Ndam me të dhe idetë e financimit të ndërtimit
me një skenar shtesë pas konferencës dhe sigurisht pastaj kaluam në temën e saj të preferuar për shpejtimin e procesit të cilës negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Lejoni të mos zgjatem në këtë pikë të dytë, por është e sigurt se presidentja e Komisionit ka një strategji konkrete për objektivin e çeljes së negociatave dhe ndërkohë është po kaq e sigurt se përsëri sidoqoftë fati i vendimit mbi çeljen e negociatave do të varet nga ecuria e debatit brendshëm të Bashkimit Evropian mbi vetveten dhe mbi të ardhmen e të gjithë procesit zgjerimit. Presidentja e Komisionit e sheh me entuziazëm realisht përpjekjen për ta çuar përpara procesit e Berlinit përmes marrëveshjeve që do të çojnë hap pas hapi në lehtësimin e të gjithë lëvizjes në rajonin ton dhe finalizimin e shenjës rajonal. Dhe BE-ja do të luajë rolin e saj mbështetës në këtë drejtim, qoftë politikisht, por edhe qoftë financiarisht, sikundër e tha në Tiranë dhe vetë presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Policia arrestoi një tjetër person lidhur me rrëmbimin e jak prengës, i cili rezulton se ka humbur jetën, por trupi i tij ende nuk është gjendur. Lidhemi tani me gazetaren Anila Hoxha. Anila, të përshëndes, kush është personi arrestuar dhe cila është lidhja e tij me këtë ngjarje? Përshëndetje Ardi, shteti i arrestuar quhet Festim Bërgjilli, i vitlindjes 1990, është kushuriri i parë i një shtetasit të kërkuar për rrëmbimin e shtetasit Jak Prenga, një ngjarje kriminale ndodhur në 17 janar në periferi të Tiranës. Ky shtetas, sipas kqyrjes së kamerave të sigurisë të sekuestruara nga grupi i hetimit, Policia e Shtetit dhe Prokuroria e Tiranës, e tregojnë mjaft aktiv sa i takon zhdukjes së pengut të marë. Kamerat e sigurisë shfaqin Festim Bërgjillin, i cili mbante në duar lopata dhe teksa ndërkohë me 4 persona të tjerë largon nga resorti në Shijak. Këto kamera i përkasin bodrumit të këtij resorti, largon një person të mbështjellë me qese të zezë, i cili vendoset në një furgon me ngjyrë të bardhë. Ndërkohë, burimet të sigurta të Top Channel thonë se policia ka intensifikuar kërkimet dhe hetimet dhe ka shpallur në kërkim edhe 5 persona të tjerë. Mes këtyre shtetasve është edhe një shtetas shqiptar, një personazh mjaft i rëndësishëm i botës së krimit, i cili jeton në Ekuador. Top Channel i posedon identitetet e 5 të kërkuarve, por për shkaqe hetimore dhe për mos të dëmtuar sekretin hetimor dhe vijimsinë e hetimeve, nuk do t'i publikojë të dhënat e këtyre personave shumë të kërkuar nga drejtësia. Bëhet me dije se Policia e Shtetit së bashku me prokurorinë, në vazhdon e hetimeve mjaft intensive, kanë sekuestruar së paku 7 kamera sigurie që tregojnë itinerarin e automjetit tip Range Rover në ngjyrë të bardhë që i përket një këngëtare të njohur, teksa largohet në orën 12:22 nga Kamza. Kjo është kamera e parë. Dhe mëtej ka sërish kamera të sekuestruara në disa biznese që tregojnë të gjithë itinerarin e këtij automjeti, me të cilin u rrëmbye vllai i një personi të dyshuar, i cili jeton në Britaninë e Madhe. Ai ka inicialet AP dhe së bashku me shokun e tij, me inicialet GD, thon burimet të sigurta pranë policisë së shtetit, ata kanë nxjerr nga një port në Britaninë e Madhe për llogaritë të një organizate kriminale sasin prej 260 kg kokainë, ndërkohë që kjo sasi duhej të dorëzohej pranë organizatës së narkotrafikut. Në të vërtetë, vëllai i pengut të zhdukur nuk e ka dorëzuar këtë sasi droge pranë organizatës dhe për këtë shkak Jak Prenga u rrëmbye këtu në Tiranë në datën 17 janar. Ka gjithashtu të dhëna mjaft interesante për hetimin, për sa kohë Prokuroria dhe Policia e Shtetit, Departamenti për hetimin e krimeve të rënda, ka dyshime të forta se bëhet fjalë për prishje pazaresh të një organizate mjaft të fuqishme në Shqipëri, e cila funksionon sipas një kumbarie, pasi ka dyshime të forta se kjo organizat është bashkimi i 2 grupeve të forta kriminale, të cilat merren
me trafikimin e drogës. Bëhet me dije gjithashtu Ardi se lista prej 5 personash është në diskutim nëse do të kërkohet apo jo mas sigurie në mungesë, ndërkohë që brenda ditës sotme 5 të arrestuarit do të përfundojnë në gjykatë pasi prokurori i çështjes do të dorëzojë në gjykatë kërkesën për të caktuar arrest me burg ndaj tyre. Ndërkohë që pritet dhe do të shohim se si do të vendosë prokuroria nëse do të kërkojë apo jo edhe për 5 të tjerët mas sigurie në mungesë për sa kohë ata janë shpallur në kërkim. Po shanset dhe mundësit janë që edhe për këta shtetas të kërkuar, akuzat të kërkojë caktim mase sigurie arrest me burg në mungesë. Pritet që ditën e nesërme 5 të parët të dalim para gjykatës për një sër veprash penale, ndërkohë që diskutimi i radhës do të jetë nëse kjo çështje do të qëndrojë në prokurorinë e kryeqytetit apo do t'i kalojë prokurorisë së posaçme SPAK. Sa kohë pritet që të ngrihen akuzat të tjera që kanë lidhje me trafikun ndërkombëtar të drogës. Po Ardi. Falenderoj Anila Hoxha me këtë lidhje të drejtë për drejtë në edicionin e mesditës në Top Channel. Një argjendari është grabitur gjatë natës në qytetin e Librazhdit nga personat maskuar. Sipas burimeve të Top Channel, grabitësit kanë hyrë më parë në shtëpinë e Skënderxhanit, kanë marrë çelsat dhe kanë hyrë pastaj lehtësisht në argjendari. Por kjo duket se nuk është ngjarja e vetme në Librazh, të tjera grabitje janë regjistruar për rreth. Për më shumë ne do të kemi në lidhje direkte gazetaren ton Bruna Kërçyku. Bruna, të përshëndes, si ka ndodhur ngjarja dhe a dihet diçka për autorët? Përshëndetje, ende nuk dihet asgjë për autorët e kësaj ngjarje e cila është regjistruar rreth orës 4 të mëngjesit të sotëm, kur grabitësit kanë hyrë lehtësisht në argjendarinë në qendër të qytetit të Librazhdit, për ironi godinë e cila ndodhet ngjitur me komisariatin e policisë së Librazhdit dhe me gjithë kamerat e sigurisë apo sistemin e alarmit i cili mësohet se nuk ka funksionuar, grabitësit kanë hyrë lehtësisht dhe ende nuk është bërë një llogari saktë se sa është shuma e grabitur në këtë argjendari e cila ka rënë pre e grabitjes edhe 2 herë në vitin 2019, por jo vetëm kjo, edhe shtëpia e zotit Skënderxhani është grabitur një vit më parë. Ndërkohë nuk dihet asgjë dhe për autorët e asaj kohe, ndërkohë edhe kamerat e sigurisë, policia ende nuk ka nxjerr pamje të këtyre kamerave nëse kanë identifikuar apo jo autorët të cilët e grabitën gjatë natës argjendarinë në qytetin e Librazhdit. Ndërkohë, disa ngjarje të tjera, siç thatë edhe ju, janë regjistruar në qytetin e Belçit, janë vjedhur 2 biznese dhe një banesë, ndërkohë që edhe në Elbasan ka pasur një tjetër grabitje gjatë natës. Dua të theksoj se për asnjë nga këto ngjarje nuk kemi informacione të sakta dhe zyrtare nga policia e shtetit. Bruna, gjithsesi në argjendari vlera monetare e vjedhur sapo llogaritet? Llogaritet në disa miliona 2 vjedhjet e kryera në vitin 2019, por ende pronari i kësaj argjendarie, pra zoti Skënderxhani, nuk ka bërë një përllogaritje të shumës së vjedhur një natë më parë. Ndërkohë që argjendaria është vënë në funksion që mëngjesin e sotëm. Në rregull. Bruna Kërçyku live nga Librazhdi. Ish drejtoresha e autoritetit të rrugëve Sonila Qato është paditur nga kontrolli i lartë i shtetit për tenderin e rrugës Kardhiq-Delvin. Bëhet fjalë për rotin e 7 të aksit ku fituesi tenderit u shpall kompania me ofertën më të lartë. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon për ndjekje penale në prokurori ish drejtoren e autoritetit rrugor shqiptar Sonila Qato. KLSH kërkon hetim të thelluar penal pasi në tenderin e lotit të 7 të rrugës Kardhiq-Delvin janë zbuluar shkelje të mëdha. Sipas auditimit në tender kanë marrë pjesë 6 subjekte, ku fituesi është nxjerr kompania me vlerën më të lartë ofruar me afro 19 milion euro, ndërsa 5 të tjerët janë skualifikuar. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, për 4 kompani skualifikimi ka qenë i drejtë pasi nuk përmbushnin kriteret, ndërsa njëra është skualifikuar në kundërshtim me ligjin e prokurimit publik. Dëmi sipas KLSH-s vlerësohet në plot 5 milion euro me TVSH. Përplasja e zonjës Qato me një kompani private pikërisht për ndërtimin e lotit 7 të Kardhiq-Delvin pati çuar në dorëheqjen e saj nga drejtimi i ARSH-s pak muaj më parë. Ndërkohë tjetër konstatimi zbuluar nga KLSH se ARSH nuk ka përcaktuar mekanizma të mirë organizuar dhe funksional të procesit të menaxhimit të rrezikut, çka ka çuar në rritjen e nivelit dhe stokut të detyrimeve të prapambetura. Kështu çdo fundvite ARSH vazhdon të trashëgojë të njëjtin borxh ndaj subjekteve që shkon nga 3 miliard në 4 miliard lek. Shkelje të tjera janë vënë re në tendera dhe zbatim kontratash. Së bashku me Sonila Qaton, KLSH ka kallëzuar në prokurori edhe 3 anëtar të komisionit të vlerësimit të ofertave në ARSH.
Në Kinë ka shkuar në 136 numri i viktimave të koronavirusit, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës evakuan shtetasit nga provinca Hubei. U ndodhet edhe Wuhani, epiqendra e sëmundjes, ndërsa British Airways pezulloi fluturimet. British Airways ka pezulluar të gjitha fluturimet direkte për dhe nga Kina për shkak të epidemisë së koronavirusit. Kjo vjen pasi më herët Foreign Office kishte këshilluar shtetasit britanik të mos udhëtonin drejt Kinës. Virusi ka shkaktuar më shumë se 100 viktima në të gjithë Kinën dhe në të paktën 16 vende të tjera. Qindra shtetas të huaj janë evakuar nga qyteti Wuhanit në qendër të epidemisë. Qeveria britanike po evakuon shtetasit e saj dhe nga provinca Hubei ku mendohet se ka rreth 300 shtetas britanik. Australia planifikon të vendosë në karantinë 600 qytetarët e saj që do t'i kthejë në vend në ishullin e Krishtlindjeve, rreth 2000 kilometra larg kontinentit. Japonia edhe vende të tjera të BE-s po kthejnë në shtëpi po ashtu qytetarët e tyre. 240 amerikanë, mes të cilëve dhe punonjës të konsulatës në Wuhan, u larguan nga qyteti. Sipas CNN, të evakuarit mund të mbahen në izolim në një hangar në aeroport për rreth 2 javë. Numri i viktimave është rritur në 132 në Kinë. Numri i përgjithshëm i rasteve të konfirmuara tani të i kalon ato të SARS-it, një tjetër sëmundje e organeve të frymarrjes që vrau më shumë se 600 njerëz në të gjithë botën në vitet 2002-2003. 4 raste janë konfirmuar në Gjermani, tashmë e cila bëhet vendi i dytë në Bashkimin Evropian që raporton raste pas Francës. Emiratet e Bashkuara Arabe po ashtu konfirmuan rastin e parë të virusit në një familje që ishte kthyer së fundi nga Wuhani, ndërkohë Hong Kongu po planifikon të ndalojë kalimet në kufirin mes qytetit dhe Kinës. Në Greqi, autoritetet janë gati për çdo shfaqje të mundshme të koronavirusit. Aleksandër Marku raporton. Autoritetet greke janë në gjendje të lartë gatishmërie pas shfaqjes së disa rasteve të koronavirusit në Gjermani, Francë, por dhe në Turqi. Specialistët vendas madje nuk kanë përjashtuar faktin që nëse virusi do të vazhdojë të përhapet me ritmin e sotëm, shumë shpejt do të regjistrohen në rastet e para të personave të infektuar edhe në Greqi. Ndaj dhe ministri grek i shëndetësisë në një sër masash të qeverisë ka bërë me dije të martën disa spitale në qytetet e mëdha të vendit, në të cilat janë krijuar dhomat e veçanta të trajtimit të personave të mundshëm të infektuar. Gjithashtu janë planifikuar dhe ekuipazhet e ambulancave të veçanta si dhe maskat dhe uniformat speciale. Sa i përket kryeqytetit, spitalet e përcaktuara për këto raste janë Sotiria, Evangelismos, Spitali Universitar Atikon, si dhe Thriasios i Elefsinës, ndërsa në Selanik është përcaktuar Spitali Aqepa. Gjithashtu në pjesën tjetër të vendit janë në gatishmëri ambiente dhe personel në spitalet e Larisës, Aleksandrupolit, Janinës, Patrës dhe Kretës. Ndërsa në aeroportin e Athinës ka disa ditë që funksionon një ekip mjekësor me gjithë aparaturat dhe ambientin e dur, prej fillimit të kësaj jave, Greqia ka ndërprerë gjithë fluturimet drejt qyteteve kineze. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Një polic i Kosovës u mbi jetën gjatë një aksioni antidrog në fshatin Zhur, pak kilometra nga Prizreni. 2 policë të tjerë u lënduan. Një pjesëtar i policisë së Kosovës ka humbur jetën, ndërsa 2 të tjerë janë plagosur gjatë një aksioni të kryer në fshatin Zhur të Prizrenit, konfirmuan organet e rendit. Njësia specializuar e antidrogës bashkë me njësinë speciale, të cilët po kryenin një urdhër kontroll bastise në një shtëpi në fshatin Zhur. Në atë moment ka shpërthyer një mjet eksplodues i pa identifikuar dhe për fat keq një polic ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa 2 kolegë tjerë janë të lënduar. Aktualisht të lënduarit janë në spitalin e Prizrenit, duke u trajtuar nga emergjenca e spitalit. Gjithashtu edhe në shtëpinë ku kanë kryer bastisjen është lënduar një fëmijë i moshës rreth 8 vjeçare me lëndime të lehta. Shaban Osmanolla nga Policia Rajonale e Prizrenit thotë se edhe një fëmijë i të dyshuarit është plagosur por në gjendje të lehtë. I dyshuari është arrestuar dhe me vendim të prokurorit është ndaluar për 48 orë, ka thënë Osmanollaj. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka shkruar ndërkohë në Facebook se kishte përjetuar me dhimbje të thellë lajmin për rënien në krye të detyrës të policit Sami Thaçi. Edhe kryeministri në detyrë i Kosovës Ramush Haradinaj reagoi përmes një shkrimi në Facebook, duke thënë se ndjehej i tronditur për këtë rast. I tronditur me lajmin për humbjen e jetës së një pjesëtari të policisë së Kosovës, plagosjen e 2 të tjerëve dhe të një fëmije, ka një shpërthim i një mjeti eksploziv në Zhur të Prizrenit, ka shkruar Haradinaj. 2 policët e plagosur, sipas njoftimeve nga policia e Kosovës, ndodhen jashtë rrezikut për jetën.
Ndërsa kanë mbetur edhe 6 ditë deri në përfundim të afateve për krimin e qeverisë së re në Prishtinë, bisedimet dështuan sërish. Pjesëmarrja e vendeve të Kuintit nuk pati ndikim në parafrimin e qëndrimeve mes lëvizjes vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës për arritjen e marrëveshjes për bashkëqeverisje. Pas përfundimit të takimit, ambasadori Britanisë së Madhe Nicolas Abbott bashkë me shefën e zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova, si dhe ambasadorin e Gjermanisë Christian Held, refuzuan ta komentojnë situatën. Përfaqësuesit e dy subjekteve politike thanë se pjesëmarrja e përfaqësuesve të Kuintit ishte me qëllim të informimit dhe jo ndërmjetësimit të procesit. Me të përfunduar takimi me ta për disa minuta, ekipet negociatore kanë vazhduar bisedimet mes tyre, që sërish rezultuan me po të njëjtat qëndrime. Për marrëveshje nevojitet parafrimit dyanshëm, nuk mund të ketë parafrim të njanshëm. Ne jemi afruar, mirë po nga ana tjetër ka një sistem vetëm në 8 janar në stilin me rroselere. Me qasjen me rroselere nuk mund të arrijmë marrëveshje. U shprehëm se mbesim të hapur nëse lëvizja vetëvendosje si parti e parë i pranon kushtet tona për bashkëqeverisje, ne në çdo moment jemi të gatshëm të lidhim marrëveshjen për qeverisje dhe konsiderojmë se do të jetë një marrëveshje e cila i kontribon vendit. Kanë mbetur edhe 6 ditë deri në përfundimin e afatit kushtetues, i cili jep mundësi Kurtit për krijimin e qeverisë, por pas këtij takimi, partitë nuk kanë caktuar takim tjetër. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Kampusi i ri universitar do të ndërtohet me konsension dhe qeveria ka autorizuar Bashkinë e Tiranës për 3 strukturat e reja. Qeveria ka autorizuar Bashkinë e Tiranës për të ndërtuar me koncesion përmes partneritetit publik-privat 3 struktura të rëndësishme. Bëhet fjalë për kampusin e ri të Universitetit të Tiranës, godinën e Universitetit të Arteve të Kryeqytetit dhe ndërtimin e korpusit të Policisë së Shtetit. Sipas vendimit të qeverisë do të ngrihet një komision me 9 anëtar, 5 nga bashkia dhe 4 nga institucionet qeveritare që do të merret me organizimin e procedurës. Komisioni do të asistohet nga përfaqësues të Universitetit të Tiranës, ati të Arteve dhe Ministrisë së Brendshme për marrjen e opinioneve dhe ekspertizave. Vendimi ngarkon Bashkinë e Tiranës që të administrojë procedurat për dhënien me koncesion PPP të ndërtimit të këtyre 3 strukturave. Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të vlerësojë e miratojë paraprakisht projektet, si dhe çdo ndryshim apo transferim të tyre nga pikpamja e implikimeve fiskale individuale apo në grup për shpenzimet buxhetore, deficitin buxhetor, qëndrueshmërinë e borxhit publik dhe detyrimet kontingjente eventuale. Tregu i sigurimeve është rritur ndjeshëm pas tërmetit të 26 nëntorit. Pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit është rritur numri kontratave të sigurimit të pronës nga fatkeqësitë natyrore dhe zjarri. Sipas raportit të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, në dhjetor vërehet një rritje ndjeshme si të numrit të kontratave për këtë klasë sigurimi, ashtu dhe të primeve të shkruara bruto. Ndërkohë në pjesën tjetër të vitit ka qenë krejt e kundërta, ku tendenca ishte në rënje për primet që bizneset dhe individët kishin paguar për të u siguruar nga fatkeqësitë natyrore. AMF thotë se në dhjetor të vitit që shkoi u nënshkruan 4362 kontrata për sigurimin nga zjarri dhe dëmtimet e pronës. Rritja ishte 29.4% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo tendencë është shumë e lartë se ajo 11 mujorit të 2019-s, ku numri kontratave ishte rritur me vetëm 5.5%. Sipas vlerës, primet e shkruara bruto janë rritur me ritme shumë të larta, rreth 77%, dhe kjo për shkak të kontratave me vlerë të lartë. Ndërkohë për 11 mujorin vlera e primeve kishte rënë me 7%. Sigurimi pronës është vullnetar në Shqipëri dhe zë një peshë të ulët në tregun e sigurimeve. Në Lushnjë, fermerët nuk po mbjellin vetëm tranguj e domate në sera, por po eksperimentojnë edhe me agrume. Myzeqeja është një nga zonat e vetme në Shqipëri me sipërfaqen më të madhe për sa i përket serave diellore. Shumë fermerë në këtë zonë kanë si të vetmen mundësi ekonomike serën, në cilën mbjellin perime dhe zarzavate. Por vitet e fundit duket se kjo zgjedhje e tyre nuk ka sjellë fitimet e pritshme. Nardi Liçi nga Zhelizhani i Lushnjës pas emigrimit 5 vjeçar në shtetet europiane, vendosi të kthehet në Shqipëri duke investuar fitimet e tij në bujqësi. Duhet veri dorë shteti. Ktu ja vlen shumë merresh me bujqësi, po shteti është zero. Neve ja përballojmë vetëm me forcat tona. Ne duam të investojmë këtuja, po ne nuk kemi asnjë lloj orientimi nga shteti. Neve shpenzum 2 milion lekë për serën 2019 dhe nuk fitum gjë. Duam mbjellim serë tani, ne nuk e mbjellim dot më. Se po sfitum, serën do të më lekë. Ermal Musaku vendosi të eksperimentojë mbjelljen e limonëve në sera.
Ky është viti i dytë dhe sipas Ermalit është me shumë leverdi të mbjellësh limon. Bëra serën dhe modha direkt në grumën limona. Me këtë mendje kam hecur që me limona do kem shumë fitime të ardhmen. Dhe do rri vetëm limona. Të njëjtën rrugë si Ermali ka ndjekur dhe bashkëfshatari i tij Behar Musaku, i cili e ka kthyer serën e tij në Vresht. Shumica fermerëve këtë rrugë po zgjidhen tani, po ndryshon situacioni, po mbyllen me perime në Vallai as perime s'po ashtu edhe po vjen tëra tokët do ngelen djerë. Shënoi.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Shënoi.tv, të parët për shqiptarët. Parlamenti Evropian voton sot marrëveshjen me Britaninë e Madhe për daljen nga BE-ja. Parlamenti Evropian në Bruksel pritet të votojë ratifikimin e kushteve të largimit historik të Britanisë së Madhe nga BE. Akti i rëndësishëm legjislativ parashikohet të jetë i fundit për 73 anëtarët e mbetur britanik të Parlamentit Evropian, midis 678 ligjvënësve të tjerë. E njohur si marrëveshje e tërheqjes, ajo mbron të drejtat e shtetasve të BE-s dhe britanikëve që banojnë në territorin e njëri tjetrit, detyrimet financiare të Britanisë dhe një sistem doganor që do të mbajë Irlandën Veriore kryesisht në rregulla evropiane, raporton Agjencia e Lajmeve AFP. Gjatë seancës do të ketë debate, fjalime lamtomire dhe madje edhe muzikë, raporton BBC. Miratimi i parashikuar i marrëveshjes së Brexitit do të shkurorzonte përfundimisht Britaninë e Madhe nga bloku më 31 janar. Britania e Madhe do të jetë vendi i parë që pas 47 viteve anëtarësim del nga bloku politik dhe ekonomik, duke lënë pas 27 shtete anëtare. Të dyja palët do të duhet të bëjnë një traktat për të përcaktuar të ardhmen e marrëdhënies së tyre. Sapo Britania e Madhe zyrtarisht dal nga BE-ja, flamuri i saj kombëtar do të ulet mëngjesin e një shkurtit jashtë Parlamentit Evropian, përpara se të shkojë në një muze. Brexiti është një humbje për të gjithë ne, tha zëvendës presidenti i Komisionit Evropian Maroš Šefčovič, pas një takimi të rregullt të ministrave të BE-s, të mbajtur të martën. Presidenti Trump prezantoi planin e tij për paqen në lindjen e mesme që u hodh poshtë nga palestinezët. Palestinezët e kanë refuzuar planin e presidentit amerikan Donald Trump për lindjen e mesme, duke i quajtur atë një konspiracion. Plani parashikon një shtet palestinez dhe njohjen e sovranitetit të Izraelit mbi kolonitë në bregun perëndimor. Jeruzalemi do të mbetet kryeqyteti pandar i Izraelit, por kryeqyteti palestinez do të përfshijë zonat në lindje të tij. Duke reaguar pas planit të prezantuar të martën, presidenti palestinez Mahmoud Abbas tha se Jeruzalemi nuk është në shitje. Të gjitha të drejtat tona nuk janë në shitje. Mira palestinez protestuan në rripin e Gazës, ndërsa ushtria izraelite dislokoi përforcime në bregun e okupuar perëndimor. Dokumenti që synon të zgjidhë një nga konfliktet më të hershme në botë është hartuar në mbikëqyrjen e dhëndrit të presidentit Trump, Jared Kushner, duke qëndruar për krah kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu në shtëpinë e bardhë të martën. Trump tha se propozimi i tij mund të ishte mundësia e fundit për palestinezët. Ndërkohë, sipas raporteve, Netanyahu po planifikon të vazhdojë me aneksimin e 30% të bregut të okupuar perëndimor, me një votim që do të mbahet në qeveri të dielën. Izraeli ka vendosur 400.000 hebrej në kolonitë në bregun perëndimor, me 200.000 të tjerë që jetojnë në Jeruzalemin lindor. Kolonitë konsiderohen të palishme sipas ligjit ndërkombëtar, pavarësisht se Izraeli e kundërshton këtë. Kaq për lajmet e mesditës, nderuar shikues, ndiqni pas pak Shqipëria Live në Top Channel. Mirupafshim.